Sa rol kyç ka ushqimi në aktivitetin ton seksual, në libidon ton, në dëshirën ton për të pasur një jetë seksuale më aktive, në aromat e trupit ton, pra në intimitet, ka rol ushqimi? Po, sepse ndikon në hormonet tona. Që do të thotë? Libidoja lidhet shumë me nivelet e testosteronit, progesteronit, estrogenit. Nëse ti, për shembull, konsumon alkool, okay? Alkooli është i pari që redukton në mënyrë të ndjeshme testosteronin. Testosteronin tek meshkujt, pra që është hormoni mushkullor. Është hormoni mushkullor, por edhe femrat e kanë. Të dyja gjinit kanë hormonin e kundër, po e kanë në nivele më të ulta. Eksaktësisht. Pra edhe un kam estrogen dhe ju keni testosteron, po është aq sa duhet të jetë. Absolutisht. Në nivele të ndryshme. Por testosteroni është i rëndësishëm edhe në femra dhe duhet të kemi nivele optimale. Alkooli e ul pra testosteronin thua. Në mënyrë shumë të ndjeshme. Çfarë produkti tjetër dëmton estrogenin tek femrat për shembull? Mund të them ushqime që rëndojnë melçin, sepse është melçia ajo që i përpunon. Ushqime që e lodhin melçin. Ushqime që lodhin melçin, mund të them alkooli, njëshe, qeri,